Nga sot, rikthehen abonet e përgjithshme në kryeqytet dhe duket se vinë me një çmim më të reduktuar, pra më të ulët nga sa ishin më herët. Çfarë ka ndodhur me këtë drek, si vinë vendimarrjet, pritet që ndoshta dhe muajin tjetër, sepse abonet janë mujore, të kemi të njëjtën strategji apo të njëjtat politika. Unë do të lidhem pak me Doris Allaku. Doris, të përshëndes. Të përshëndes Aida, sot për datës 1 Korrik janë rikthyer sërish në treg abonet e përgjithshme, të cilët më herët u hoqën nga Bashkia e Tiranës me qëllim për të kryer një studim për përmirësimin e cilësisë së transportit publik. Fillimisht nga vendimi i Këshillit Bashkiak, u tha që ky proces do të zgjasë për 3 muaj dhe që abonia e përgjithshme nuk do të ishte në treg përgjatë muajve qershor, korrik dhe gusht për të rikthyer në shtator. Por me sa duket, me një vendim të ri të Këshillit Bashkiak vetëm disa ditë më parë, u mor vendimi që abonet e përgjithshme të rikthehen pikërisht për datës 1 korrik. Pasi, siç u arsyetoi edhe Këshilli Bashkiak, ky studim përfundoi më herët. Ndaj edhe se duket që për ditës së sotme qytetarët do të kenë mundësi që të përdorin abonen e përgjithshme aq e nevojshme për ta. Kujtojmë edhe kronikat e mëhershme kur në fillim të këtij vendimi mjaft qytetarë u ankuan, pasi sigurisht kjo do të cilte një kosto më të lartë financiare për shumë prej tyre, të cilët e kishin të domosdoshme të lëviznin me disa linja të transportit publik përgjatë një dite, për të shkuar në punë apo për të kryer edhe porositë të tjera, të cilët i kanë të nevojshme në përditshmëri. Po ajo që shohim çka ka ndodhur pikërisht sot më datë 1 korrik kur janë rikthyer edhe abonet e përgjithshme, është se po shiten me çmime të ndryshme. Ne kujtojmë se më herët abonia e përgjithshme shitej me çmimin 16.000 lekë të vjetra, ndërkohë që tashmë po shitet për qytetarëve, disave po shitet me çmimin 10.000 lekë, disa me 6.000 lekë apo disa të tjerëve edhe me 7.000 lekë. Por, të paktën nga informacionet që edhe ne kemi marë, janë disa kompani apo operator të linjave të transportit publik, të cilët me vendimarrje të tyre pra personale, kanë vendosur që të ulin çmimin e abones, kjo për shkak të temperaturave të larta që kanë në këtë periudhë të verës, por edhe për faktin që gjatë muajit qershor, qytetarët nuk kanë pasur mundësi që të kenë një abonet të përgjithshme dhe kanë harxuar më tepër para në këtë drejtim. Po, por, Doris. Është një vendim i disa kompanive, pra të cilët nuk ka lidhje me Bashkinë e Tiranës, por është vendimarrje personale e operatorëve të ndryshëm. Tani, Dori, si ka mundësi që janë shitur ose me 6.000 lekë të vjetra, ose me 8.000, ose me 10.000 të vjetra? Duket se është një treg që nuk mund të perceptohet, nuk mund të lexohet, ndërkohë shqetësim ka qenë edhe më herët, pra luhatja e çmimeve. Çfarë ndodh? Atëherë duket se për qytetarët edhe kjo është një shqetësim më vete, pasi ata kërkojnë që të ketë një çmim të unifikuar për të gjithë, pra për të mos pasur mundësi që dikush ta shesë me një çmim ndryshe apo ta blejë me një çmim tjetër, sepse ne përmendëm të paktën tre çmimet që po qarkullojnë momentalisht, janë 6.000, 7.000, 10.000, disa kanë marrë edhe 8.000, të paktën edhe nga bisedat që patëm me qytetarë të ndryshëm, të cilët prisnin edhe urbanin për të lëvizur, janë shprehur që pikërisht ka pasur çmime të ndryshme. Siç e përmenda edhe pak më herët, kompani të veçanta, për shembull një prej kompanive ka vendosur që ta shesë abonen me çmimin 6.000 lekë të vjetra. Por ndërkohë shihet edhe kjo luhatje, pra në abonet të tjera që shiten edhe nga qytetarët, jo vetëm pranë postacioneve të vendosura, por edhe nga personat të tjerë, të cilët presin pranë stacioneve të autobusëve dhe përmendin çmimet e biletave për t'ia ofruar qytetarëve, të cilët mund të jenë kalimtar apo qytetarë që presin për të marrë transportin publik. Pra kjo është situata momentalisht që po paraqitet në kryeqytet me këtë diferencim të çmimeve të biletave, ku duket se ka një luhatje pra nga njëra kompani tek tjetra, duke shitur kështu abonet me çmime të ndryshme. Por lajmi i mirë është që abonet e përgjithshme u rikthyen. Ndërkohë, ndjekim pak edhe intervistat dhe kuptojmë se çfarë kanë thënë qytetarët dhe pastaj do të rikthehemi edhe pak për masa, për lehtësimet, sepse është data 1 korrik dhe sigurisht ka disa lehtësira. Ju vetë i përdorni abonet? I përdorim, abonet. A e blet për këtë muaj? Po kanë dalë për këtë muaj, po. Me çmime të ndryshme. Me çmime të ndryshme, 16.000 lekë kua që janë, e kanë zjerë 10.000 të. Sa lekë morët? Përgjithshme. Po 10.000. Po më mirë që u këthyën? Urdo? Më mirë që u këthyën abonet? Po më mirë që u këthyën, se më abonet e janë të njërin dhe për Tiranë me është përgjithshme, nërsa me një vetë
12.000 lek vetëm i linje bën. Aboneja është një mjet transporti që i shërben shtresve të ndryshme. Dhe për momentin, për mua është shumë e nevojshme. Sepse kjo është niveli i shtresve tona. Përsa i përket çmimeve, kjo duhet pasë sepse vërejojnë lozin me çmimet. Dje përshemë ishte nga 6.000, 8.000, 10.000. Pse duhet bërë kjo? Kuj aboneja ka një vlerë 16.000. Atëhere, neve duhet zbatim atë vlerë që ka aboneja. Kjo është miratuar nga shoqata dhe sporteve, kjo është miratuar. Dhe dyta, bashkia duhet ndërri këtu. Pse duhet jetë kjo diferencim shmimi? Sëpse bashkia jep diçka financiare për këto abonet. Për mua është një e domosdoshme aboneja dhe nuk duhet të hiqet asnjëherë, sepse i shërben shtresave. Shumë në veshëm se qytetarë duhet të vizin, të qarkullojnë, atëherë abonene blej për gjithë mujnë, u sa shumë. A e keni vërë që ka një diferencim të shmimesh në këto diferim? Që unë nuk kam morë abone, po edhe diferencim. Nuk kam një gjuse, për shumë ka lujt 10 herë, ka pagu 20.000 lekë. Jo, po për këtë aboneja tani me çfarë çmime është po shitet? Ka me 6.000, ka me 10.000, ka... Këto ndryshime në çmime? Ku di më gjena, i di që të kush ato, i di në shëqatat, kemi djeni në prafi. Unë mendoj që abonet e përgjithshme është një zgjidhje në optimale për njerëzit që e kanë me vështirësi të udhtojnë, unë kështu mendoj. Në lidhje me çmimet, keni dëgjuar me çfarë çmime është po shiten? Jo. Nuk jam marr me këtë, nuk di çmimi. Por them që bilek ne friksoheshim që mos hiqet nocioni i abonet përgjithshme. Të vjet aboneja e përgjithshme është një zgjidhje për njerëzit tan në nevojë që kanë të domosdoshme, se s'kan asnjë mundësi tjetër udhimi. Të japësh abonen e përgjithshme e ta përdorësh çdo cep, për mua është zgjidhje e mirë. Një diçka bile e vullnetshme nga supermarketi, edhe unë i them bravo qoftë. Mirë, ka mendime ndryshme dhe Doris, bim dakord që ka një shqetësim, është e nevojshme, ndërkohë besoj urbanat, autobuzët kanë qenë të mbushur gjatë kësaj periudhe. Sigurisht, Aida, pasi duke qenë se janë edhe temperaturat të larta dhe lëvizja në këmbë sigurisht vështirësohet, mjaft qytetarë zgjedhin pra të lëvizin edhe me transportin publik për të mbaruar punët e tyre në përditshmëri. Sigurisht që ne kemi parë gjithmonë që transporti publik në kryeqytet gjithmonë ka qenë mjaft i përdorur nga qytetarët, shpeshherë edhe për tej kapaciteteve, por është një kjo një situatë e cila do duhet parë tashmë dhe pas studimit që ka kryer Bashkia e Tiranës në periudhën një mujore, ku hoqi edhe abonene përgjithshme, përmirësimet dhe vendimet që do t'jen marrë pra pikërisht për të përmirësuar kushtet për gjithë qytetarët që përdorin transportin publik. Ndërkohë, Doris, ndalejmë pak edhe tek momenti tjetër i cili lidhet me disa masa lehtësuese. Ndoshta nuk është ajo që duhet maksimumi, por sërisht janë masa të cilat ndihmojnë në kthimin në normalitet. Sot me një korrik ka disa ndryshime, çfarë ka ndodhur? Atëherë, në bazë të planit të lehtësimit gradual që shpalli Ministria e Shëndetësisë, por edhe Komiteti Teknik i Ekspertëve, sot prej datës 1 korrik do të shtyhet ora policore, pra qytetarët do të kenë mundësi që të lëvizin deri në orën 12 të mbrëmjes. E njëjta gjë do të vlej edhe për aktivitetin e bareve, restoranteve, të cilët do të lejohen të ushtrojnë aktivitetin e tyre deri në orën 12 të mbrëmjes. Por ora e muzikës nuk do të ndryshojë, ajo do të vijojë që të jetë sërish e lejueshme deri në orën 10 të mbrëmjes. Ndërkohë, nga ana tjetër, një tjetër lehtësim që hyn në fuqi që prej datës 1 korrik është edhe lejimi i shfaqeve artistike, teatrale, kulturore që me kapacitet të reduktuar deri në 30% të pjesëmarrësve. Sigurisht do të lejohen edhe kampionatet sportive, por edhe këto me kapacitete deri në 30%. Këto janë masat realizuese të cilat hyn në fuqi që prej ditës së sotme një korrik, ndërkohë që thirrjet nga ekspertët shëndetësor janë për një kujdes të shtuar, pasi është një variant i ri, varianti Delta i COVID-19, të cilin e kemi parë edhe në vendet të rajonit, por dhe në shumë vende të botës, dhe duket se po kthehet në një shqetësim
pikërisht edhe në Kosovë dhe po kthehet një shqetësim pra për organizatën botërore të shëndetësisë për mjaft vende, të cilët tashmë rekomandojnë për një kujdes të shtuar pasi kjo mund të rikthejë sërish një situatë infektimesh në vende të cilat paraqitet. Ne ende nuk kemi asnjë rast të konfirmuar me variantin Delta, por kemi kryer mjaft testime për raste të dyshuara, kryesisht ato të cilët kanë udhëtuar, por ende nuk është konfirmuar asnjë rast me këtë variant. Ndaj, duket se edhe le të themi kërkesat e qytetarëve për një lehtësim më tejshëm apo kërkesat e bizneseve për një shtyrje edhe më tej të orës policore, sidomos gjatë sezonit veror, duket se nuk janë të plotësueshme në këtë moment, pasi është pikërisht ky kërcënim i ri, le të themi kështu, i variantit Delta, i cili mund të përmbys situatën dhe të rikthej sërish situatën me infektime që prej disa javësh ne tashmë në Shqipëri e kemi lënë pas, pasi kemi qenë në një situatë mjaft të qëndrueshme me pak shtrime në spitale, ku momentalisht ndodhet vetëm një qytetar i shtruar dhe pikpyetja e radhës është çfarë do të ndodhë pikërisht me spitalin infektiv, i cili ka kapacitete për 120 shtretër, por momentalisht është ende një zonë në karantinë ku ka vetëm një pacient të shtruar me COVID-19. Në kuptim që spitalet e tjera COVID nuk janë më funksionale, janë rikthyer normalitetin, ndërkohë që kemi vetëm 56 raste aktive në të gjithë Shqipërinë, pra persona të infektuar, të cilët po përballojnë sëmundjen e COVID-19, që sigurisht urojmë shërim sa më shpejt çdo kujt i cili është i infektuar për të përmirësuar. Ndërkohë, Doris, kemi një intervistë më pas, sot pra në transmetimet tona drejt për drejt me zëvendës ministren Mira Kacolli, do të mësojmë diçka më shumë edhe për mënyrën se si ne jemi vigjilent për variantet e reja, për deltën, por gjithashtu çfarë prodhoi dhe muaji që lan pas qershori dhe sa gjasa ka që të ketë kushte lehtësuese. Këto dhe të tjera do t'i kemi në intervistën që do zhvillojmë rreth orës 13. Për momentin të falenderoj për punën e bërë në pritje dhe të intervistës në fjalë.